Shpërthimi i fuqishëm te komuna e Parisit terrorizohen qytetarët, ja detajet e para. Shpërthimi i fuqishëm me lëndë eksplozive te komuna e Parisit në Tiranë. Raportohet se një makinë është hedhur në erë, dyshohet me lëndë plasëse. Qindra qytetarë kanë dalë të tmerruar nga qendra tregtare dhe lokalet aty pranë pasi shpërthimi ka qenë tepër i fuqishëm. Forca të shumta policie kanë bëritur në vendin e ngjarjes.